Dita e njëjtë në Antomalit është ditë e tregu ku të gjithë banorët e këtyre zonave dalin për të furnizuar me produktet për të cilat ka nevojë. Ne jemi këtu për të bërë një vëzhgim dhe për të parë se çfarë mund të gjendet këtu në tregun e Katërt Kollës, si janë çmimet dhe sa janë të kënaqur konsumatorët dhe personat të cilët sot kanë dalur për të shitur produktet e tyre. Zotëria, jeni këtu sot në ditën e tregut në Katër Kollë për të furnizuar. A keni gjetur atë se çfarë keni kërkuar? Valla, jam i knaqën me këtë pazar që i këna kënësat, edhe i këna gjithë kretënë, por qka ishtë një gjanë që na ka të rathu një këtë gjanë, këtë koronë, por pa dalim jashtë të si tjetë, pa ruhë në satë mundëna, s'kena qka me bënë. Unë i kam bënë atë 72 vjetë, edhe ala, pa jetë edhe kam qefë me jetu edhe dhe i ditë, mu rujtë ruhëm, satë mundëm. E tjetër gjanë zdi që më thonë, pa shikini dhe vetë, tesh për tesh. A jeni të knaqën me çmime? Pa ti me çmime jena të knaqën. Unë jam i knaqën me çmime dhe nuk kam probleme, veç shumicat për thujnë që kanë danë pazar me shqit, nuk kam mësi gjinja, s'ka kanë pare, s'ka kanë me qka me i ble, mësi e kështë e zoshme, e kështë unë për veti për e qave, se unë kam një penzion, e jetoj disisi, kaloj mirë. Tregu në Katërkoll me vite ka qenë vendi ku bujqit e kësaj zone kanë shitur produktet e veta. Në këto kohë të pandemis, situata është vështirësuar shumë, duke bërë që shitosit të ndikon ndjeshëm në zvoglimin e të ardhurave. Ajo që ka vërejtëm ne, ishte se shumë nga shitosit që çdo të enjtë shesin produktet e tyre në këto treg, nuk ishin prezent. Një nga shitosit i cili nuk deshi të prononcohej për para kamerës, tha se kështu do t'a shtynë deri në fund të vitit, kurse më vonë, presin situatë edhe më të rënduar.